para një situate pa precedent dhe është një realitet që shikohet si thush nga të gjithë qytetarët dhe unë jo vetëm nga ju dhe nga vetë perceptimi, por edhe qytetarët vazhdimisht me mesazhe pyesin dhe duan të informohen rreth kësaj situate shumë të rëndë që ndodhet në qytetin e Shkodrës, sidomos në pikën e sezonit turistik. E gjendur përpara kësaj situate, institucioni i prefektit sapo pati një takim me nën kryetarin e Bashkisë Shkodër për të marrë një informacion më të përgjithshëm më detajuar dhe për të shikuar edhe perspektiven e afërt dhe të largët të kësaj situate. Si mas informimit të nën kryetarit të bashkisë, jemi përpara një fakti që kontrata me kontraktuesin e parë sapo ka mbaruar dhe jemi në procedurë për kontraktuesin e dytë të këtij shërbimi dhe në këtë periudhë shërbimi, në këtë periudhë vakumi hapësire që lën këto procedura të fatit kohore të përmbylljes së procedurave, kanë vënë në shërbim një firmë tjetër kontraktuese e cila ka patur këto vështirësi për të njohur terrenin gjatë këtyre 24 orëve sipas nën kryetarit të bashkisë. Institucioni prefektit jo pa qëllim kërkoi këtë takim për të shikuar nëse me të vërtetë ne jemi përpara situatave emergjence dhe nëse Bashkia Shkodrës ka nevojë për ndihmë, ç'a mundemi pra institucioni prefektit është gjithmonë i gatshëm për të ofruar çdo ndihmë të mundshme për ta hequr këtë situatë të krijuar sa më shpejt jetën mundur. Premtimi që u dha dhe si mas grafikëve që kishte hartu Bashkia Shkodrës, mrena 24 orëve që jemi, Bashkia Shkodrës do të garantojë një pastrim të qytetit. Rrim, shikojmë, ne jemi në monitorim të vazhdueshëm dhe Shkodrën nuk do ta lëmë në këtë situatë.